Tani nuk dëshiroj të flas në një vend të shenjtë për çështjet që nuk ekzistojnë. Që do thotë që kjo tema e shkarkimit është nuk më tepër masiste për sprillit. Dhe aq më tepër ku është konfirmuar gjithçka që presidenti ka thënë edhe përpara 25 prillit, dhe ku tregua qartë që kuvendi i dy viteve të fundit ishte i kuvend pa opozite dhe sot është për fat keq edhe tre herë më antikushtues se sa ka qenë dhe më mas një shqetësim të tillë. Nëse doni të merrni me gjë serioze, merrni me hetimin e krimeve zgjedhore para 25 prillit, datë 25 prillit dhe pas 25 prillit. Kjo është që më e rëndësishme për të gjithë, sepse në një vend demokratik, qytetarët duhet të jenë sigur që vota e tyre është e barabart, që vota e tyre nuk tjetohet, sepse të gjithë duan të jenë barabart për para ligjit, dhe barabartia para ligjit garantohet vetëm kur vota është e tillë. Pra është e barabart. Kur dikush nuk voton disa herë, ndërsa të tjerëve ju mohohet në akte administrative drejta e votës, që është një drejtë kushtetuese, ku vota nuk mund dalë fillimisht e pavleshme, ja çdo standardi, dhe ku vota është gjëja më e rëndësishme që ka një qytetar në demokraci, se është çdo e drejtë e tij kushtetuese është e garantuar vetëm kur barazia e votës është e garantuar. Kështu që kjo është çështë më e rëndësishme, çështjet e tjera kanë asnjë rëndësi për moment.